Aktivitetet kulturore vazhdojnë të jenë të pezulluara, ndërsa artistët pohojnë se ju mungon skena. Periudha e izolimit u ka ndryshuar atyre rrjedhën e përditshmërisë, larg skenës dhe performancave live, por me dëshirën e madhe për rikthim sa më të shpejt. Për Syri Televizion, Renis Gjoka rrëfen për gjendjen e krijuar nga pandemia dhe pohon se nëse situata do të vazhdoj gjatë, atëherë do të ketë probleme. Ne shfrytëzuam më së miri pak në këtë pjesën e krimtarisë, duke qenë se nuk mund të ishim aktiv fizikisht me koncertet dhe me prezencën tonë në publik. Patëm këtë anën tjetër të cilën e shfrytëzuam më së miri, qoftë zgjat dhe shumë kjo situatë sigurisht bëhet problematike, sepse ne nga energjitë i marrim nga publiku, ashtu jemi mësuar që kur kemi filluar karrierën, ndaj dhe nuk mund të zgjas përgjithmonë kjo situatë. Disa ditë më parë, Orgesa Zaimi, një tjetër këngëtare muzikës live, ka pranuar në emisionin Kafe Shqeto në Syri Televizion se ndjen mungesën e skenës. Ajo tha gjithashtu se janë mbledhur një grup artistësh që mund të protestojnë për pezullimin e aktiviteteve. Neve këto 3 muaj të verës, po themi në aspektin si muzikant dhe si këngëtar, i kemi periudhën më të frytshme, po themi, edhe nga pamja e fitimit, edhe nga pamja ekonomike. Normal. Nuk e di se ç'do bëhet, sepse ne këndojmë në të gjitha skenat, qoftë edhe për gëzime familjare. Vjen keq që nuk do kemi të kontaktin me njerëzit për disa plane që kishim për këtë verë, në disa koncerte ndryshme në përsheshe, në përqytete, që jemi mbledhur që të bëjmë mundësisht edhe në një protest për këtë gjë. Sa i përket shembjes së teatrit kombëtar, rokeri u shpreh se ndjeu trishtim për shembjen e tij. Renisi theksoi se teatri duhet të ruhej si godinë historike. Do doja shumë që ato kujtimet e mia mos zbeniteshin, sepse me kalimin e moshës njeriu fillon të harron kohët e vjetra. Edhe nëse do mdosë ndonjëherë me xhirt ku bëj vogël me familjen time pranë teatrit apo objekteve të tjera të tipit teatrit. Qofse fillon ajo venitet, i shkon prap, kalon edhe rikujton atë fëmirin tënde. Fatkesisht, kur të kaloj prap nga teatri, zdo kem që të kujtoj të paktën këja zonë. Mendoj që të ruajtur të asaj godine për arsye historike, do ishte gjë e më e mirë për të bërë. Për të gjithë ata që e duan muzikën e Renis Gjokës, rokeri ka zbuluar se së shpejti do të vinë këngë të reja.